Ekzistojnë disa linje bugjetore të cilat vinë prej Serbisë në Kosovë. Para është kjo që vinë paret me kamion, pra që vjen me atë kamion e blindumë, të cilat, si pas asaj që ka thonë guvernatori, janë 200 milion euro pare cash që kanë hyjë gjdo vetë në Kosovë të deklarume. Pra, Serbia nuk i kam shef prej shtetit Kosovës, që po i qënë këto pare në Kosovë, për midhon, për pensione, për spitale, për sistemin arsimon në Kosovë, tjerë, tjerë. Këto e në pare të cilat janë deklarume dogon. Elementi tjetër që du të me pas parasysh është investimet e Serbisë. Një piesë ndodhen me kontrata direkte me kompanit në Serbi. Pra, rrugë të cilat i ndërtën Serbia, ndërtimet e tjera të cilat bohen, kryen me kontrata direkte qeveria Serbis me kompanit atje. Se cila kompani e cila vepra në veriun e Kosovës, se ka dhe një kompani tjetër e cila është e hapë në Serbi dhe funksionon me licitacion atje. Pra, ka transakcione direkte qeveria Serbis me kompanit të cilat i në konë prënësit Milanit ose në prënësit e njëzve të afrën të ti. Kjo ka qenë skema në cilën jëndërt, besoj dikun ajo milion shi tjetër cili përna mungan këtu në këtë shifre në 700 milionve, pra dikun një 500 milion shi tjetër shkojnë në këto kompanjë dhe në këto bizneset të cilat, mas nej paret i fusin Kosovë qoftë si asete, qoftë si punëtore, tjere tjere, ndojnë paga tjera për njerëzit e tjere. Pas taj vinë dhe paret ilegali ose paret tjera cilat përdorën për qëllime të tjera që shënë këto të inteligencet se tjere tjere, po elementi kërësor është ku shkojnë të pare dhe pse na po e kemi problem këto. Me i pagu pensionet është normali. Milan Radonjić, gazetari i përjavshmes nin, ka thënë se Serbia ka ndarë 8.8 miliard dolar për Kosovë në 19 vitet e fundit. Nuk dihet fati parave që përbjen rrëth 800 miliard. Nuk dihet, edhe shumë probleme unë njekë në Serbi, për shkak se linjat për Kosovë, mo nuk jënë veç të kjo zyra për Kosovë në metohin që e ka qeveria Serbis, po jënë të se cila ministri. Pra, Ministria Infrastrukturës ka linjë veçantë për Kosovën, Ministria Arsimit ka linjë veçantë për Kosovën, Ministria Mbrojtjes ka linjë veçantë për Kosovën, Ministria Mbrojtjes e tjere tjere, edhe shumë problem në bugjet të Serbisë me kuptu sa pare dedikohen për Kosovën. Sepse krejt në shojnë si një sistem, si një vend vetë. Pra, nuk ki një linjë veçantë bugjetore se thotë që ka që pare në ndojnë për Kosovën, por si mjadon Ministrisë Arsimit e ata me ta doni co bugjet edhe për Kosovën. Edhe kjo e bën shumë të pa ndjek shumë probleme. Përshkak se na nuk e dina, sa pare ndonë, qysh ndonë, qysh blenë, sa kushtojnë këto barna, cilat i marrin ma tje, sa barna vinë Kosovë tjere tjere, edhe kjo e ka kriju një situatë shumë problematike. Elementi tjetër është sistemi i dy par pension. Pra, një njerë në Kosovë nuk mundet mi marrë dy pensione një kosisht. Për pos në rastet kër shteti ka marveshje me shtetin për pensionet e dy feshta. Si rjedhoj, qytetarët sërë në Kosovë i marrin dy parë pension. E marrin pensionin e Kosovës, edhe e marrin pensionin e Serbisë. Që si pas legislacionit tonë, ata du të me zhjithë midis njënit pension. Ose njënit ose tjetën. Marrin dy parë skemat e tjera, për shumë për personat për invalid, për elementet tjera, prapi marrin ka dy parë, që është ndalume me leqë. Edhe tash, kjo sistem, kur të njësit me kalu në sistem bankar, kur të ikit dhonat, kush po i merë, atëherë kriot problem. Sërbë në Kosovë kanë pas një dek të bankës së Serbisë, komercial në bankën. Pytja shtrot, këtu pëse si kanë përdur bankën e vetë, për mi bëhë këtë transakcione, po i kanë pru paret keshë dhe i kanë ndonë postë. Sepse ka qenë licencuar në BÇK? Ata kontrolohë. Po, ajo ka qenë bankë kontrolushme. Të dhonat do kalonin në BÇK. Që kjo është problemi. Pra, nuk kanë vendosë me shku me sistem financiar normal, po kanë ardhe i kanë pru paret keshë të i përdur postë. Edhe kjo ka kriju atë problemin që na i kemi, që është ndikimi politik të i përdur të pare të sërp lokal të Kosovës, shantajë, etjere, etjere, i cilë është shumë problematik me unjek. Por neve është e pa kuptush me qysh shteti i Kosovës ka toleru që kamionët me pare me u futë Kosovë dhe mos me ditë ku përshkojnë, mos me u po përfitu si final, edhe në fund ditës na thjesht me imshelë sytë para këti problemi. Ta është dalëm të problemi tjetër që a është dashtë këve pre mundërmarë. Normalisht që duhet më ndërmarë se me ti 200 milion euro në një shtetë pa e ditë ku po të shkojnë është problematike, pas një kontrolë. Problemi tjetër është, a është dashtë me i një mjoftu që të të artë ma heret edhe mos me leju këtë panik kolektive, më nëjë që po... Se ka panik, kresh? Ka panik? Po tash, dhe që është, kur gjithë flasin që po nalën pensionet, po nalën spitalet, po nalën shkollat, po nalën gjithë shka, njerëzit njësin më tutë.